Shtinin dhe Ektofjalë është titulli i librit më të ri me poezi i autorit Lulzim Tafa, i cili u promovua në Prishtinë në kuadër të ditës botërore të poezisë. Disa aktorë interpretuan disa nga poezitë shkruara nga poeti Tafa. Botuesi i librit nga shtëpia botuese Faik Konica, Nazmi Rahmani, kujtoi edhe librat e mëparshme të autorit Tafa. Un kam qenë i lidhur tër kohën sepse tër librat e botuar edhe më herët në lidhje kanë kaluar si tër në përduar të mija. Edhe recenzenti i librit, poeti Agim Vinca, e kujtoi Lulzim Tafën e ri. Ai përmendi kohën kur Tafa i kishte dërguar të shkrimin për librin e parë. Më sava se quaj Lulzim Tafa dhe se kishte sjell, më kishte sjell për lexim të shkrimin e librit të tij të parë me poezi. Po kështu fjalë të mira për librin me poezi shtinin dhe këto fjalë foli Sali Bashota nga Pen Qendra e Kosovës. Është i shtresuar shtekimet e një shpirti krijues, aventurën e zbulimit të shenjave shpirtërore apo emocionin estetik të rikthyer në figurë. Autori këtij libri me poezi, Lulzim Tafa, sikur duket më rehat ndjehet kur shkruan poezi, sesa në punët e tjera që kryen çdo ditë. Ku tjetër, përveç poetit, dhe ku tjetër, përveç në poezi, ti mund ta admirosh heroin tënd, krijuesin e gjithësisë, dashurinë, lirinë, atë dheun, dhe pastaj të kthehesh dhe t'ju kundërvijesh atyre. Libri me poezi shtinin dhe këto fjalë është libri i gjashtë i autorit Lulzim Tafa. Ky libër u botua nga shtëpia botuese Faik Konica në bashkëpunim me Institucionin e Arsimit Universitar AAB dhe Pen Qendrën e Kosovës.